Cilat janë zhvillimet? Zhvillimet vazhdojnë supermafioze. Pasi prokuroria kërkoi, paraqiti në parlament kërkesën për heqjen e imunitetit dhe arrestimin e “lubi” Ballukut, ju e patë reagimin e menjëhershëm të Edi Ramës, si udhëheqësi i reformës në drejtësi, udhëheqësi i vjedhjeve më të mëdha në historinë e Shqipërisë, la të kuptohej se ai nuk do t'i heqë imunitetin, se nuk do të veprohet si në raste të tjera, por tani do të bëjmë një analizë të thelluar për të shpëtuar menderen e tij. Tani, çfarë ka ndodhur tjetër? Gjëra që s'kanë ndodhur kurrë. Prokuroria ka dorëzuar provat, kërkesën dhe provat pse, ku e bazojnë kërkesën e tyre për arrestimin e “lubi” Ballukut. Niko Peleshi ka futur provat në kasafortë dhe nuk ua jep deputetëve të opozitës, anëtarë të komisionit të verifikimit të mandateve. Kjo nuk ka ndodhur kurrë. Nuk ua jep, sepse provat kanë gjëra të llahtarshme, të cilat e bëjnë lubinë, e tregojnë lubinë thjesht një shërbëtore të Edi Ramës. Dhe ai nuk ua jep dhe kërkon të mbledhë komisionin, Këshillin e Mandateve, pa dorëzuar të plotë dokumentat anëtarëve të Këshillit të Mandateve. Ky është një akt antikushtetues, antiligjor, një përpjekje e verbër për të mbrojtur me çdo çmim dyshen Rama-Balluku, dyshen më hajdute që ka patur Shqipëria në historinë e saj. Kërkojnë që ta çojnë pas vitit të ri, ta spostojnë, madje edhe të mos mbledhin parlamentin gjersa të duan vetë. Deputetët e Partisë Demokratike do të kërkojnë mbledhjen në përputhje me Kushtetutën, mbledhjen urgjente të parlamentit. Dhe kjo është taksative. Ndaj i them Ramës, mos u fshih pas fustanit të lubi Ballukut, po dil hajdut siç je, turpi i Shqipërisë, turpi i njeriut dhe i njerëzimit. Çfarë manovrash bëhen kështu? Prisni, kapitulli tjetër është absolutisht po kaq, në mos më shumë. Tani ai është midis dy zgjedhjeve. Do të dorëzojë Lindën, Belindën apo Lindën? Lindën apo Belindën? E garantoj se drejtësisë nuk do i shpëtojë njeri. Por për ta mbyllur, disa pyetje. Vetëm disa pyetje. A ke dijeni ti? Dhe çfarë dijenish ke? Çfarë qëndrimi ke majt ti ndaj dy pengmarrjeve nga bashkëpunëtori yt më i ngushtë Ergys Agasi, Geron Meçes dhe Daniel Shimës? A ke dijeni ti që bashkëshortja juaj, sipas regjistrimeve të depozituara në, në SPAK, ka bërë ndërhyrje direkte në përcaktimin e fituesve të tendrave kunatit vet në kopshtin tënd privat për Armand Frangun. A ke dijeni ti se nga një biznesmen mediokër me, me angazhimin direkt të familjes tuaj, Frangu u shndërrua në fituesin kryesor të tendrave, ai me kompani, me prestonome dhe me ortak falso. Thuhet se mund të ketë rrëmbyer 96% të gjitha tendrave. A ke dijeni ti për grabitjen mes rrugës të Daniel Shimës? A ke dijeni ti për dhunën që ushtrua ndaj Geron Meçës për të tërhequr të gjithë kërkesat në mënyrë që baxhanaku yt të fitonte tenderin? Pse të dy pengjet, Geron Meçe dhe Daniel Shima, u dërguan te kryekrimineli i Elbasanit dhe kreu i kartelit të rrezikshëm të drogës, Suel Çela? Cili është roli i prodës së bandave në këto grabitje? Ky shtet i krimit do përballesh me të gjithë zemërimin e qytetarëve. Data 22 është fillimi i një betejës të cilën do ta fitojnë qytetarët. Kjo ngërhinë e kalbur e ngritur mbi vjedhjen e shqiptarëve, mbi drogën, krimin, po shpërbëhet dhe ne do japim shtytjen e fundit. Kjo ngrehinë e kalbur nuk ka më të ardhme. Pritet vetëm guximi ynë për ta arkivue në honet e turpit të historisë. Kjo është e vërteta. Nuk ndodh. Kjo që po bën Edi Rama, mban erë si një lloj grushti shteti. Sepse marrja ose bllokimi i pushtetit të drejtësisë, marrja mbi sipër e pushtetit të drejtësisë, shënon në vetvete grusht shteti brenda shtetit. Ne po e ndjekim, por në mënyrë absolute do i përgjigjemi me të gjithë forcën tonë. Drejtësia nuk mund të pengohet. Jo. Ne kemi dhënë shembull kur ne nuk kemi bërë përpjekjen më të vogël. Kur ne ishim në pushtet, zëvendës kryeministri për këta çakej që dalin në studio dhe mohojnë çdo gjë dhe mbrojnë problemet e tyre me me SKAP-in. Zëvendës kryeministri dha dorëheqjen pa ardhur nga prokuroria kërkesa. Pa ardhur. E 14 janar Ilir Meta. Bazuar në një dokument të manipuluar dhe falsifikuar fund e krye nga Edi Rama dhe Filip Çakulli. Ministrat dorëzuan imunitetin, dhanë dorëheqje. Këto ishin standardet e një vendi demokratik. Kurse ky lën të kuptohet se nuk ka ndërmend, do bëjë një studim të thelluar tani. Si udhëheqësi i reformës drejtësisë. Edhe populli do bëjë një reagim të thelluar, i them unë.